Përshëndetje, dhe ku takoj me delegimin e Rafael Gurgjir në 11 të Ligës së Parë, edhe gjithën e premte, por edhe për vikend do të kejtë ndeshje në grupin A dhe në grupin B, se zakonisht me neve janë antar të komisionit për delegimin e gjysuarve, kryetari këti komisioni Gani Havulli, dhe antar i komisionit Zenel Qoraj. E, me njerë përfilojmë me hudin e shortit për grupin A, ndeshja e parë do zhvillohet ditën e premte me datën 3 në Ferizaj, ku të takohen Dinamo dhe Suarika. Gjysari profesor për sëndeshje dhe tjetë. Granit Pasolin. Asistenti Kaj. Arton Latife. Asistenti i dytë. Arsim Sadiku. Ndeshja e Rozës në grupin A zhvillohet të shtunën në Skënderaj, aty takohen Trepça dhe Vllaznimi. Kjo ndeshje zhvillohet në stadiumin Bajram Aliu në Skënderaj. Gjyqësori kryesor për këtë ndeshje do të jetë Rezart Hasanaj. Asistenti i parë. Bard Rahime. Fatbard Rahime. Asistenti i dytë. Andi Krasniqi. Një tjetër ndeshje do zhvillohet ditën e shtunë, por kjo në stadiumin Demush Muavraj në Isok, aty takohen Isoku e Raoveci. Gjyqësori kryesor për të ndeshje do tjetë Flamur Nagafci. Asistenti i parë. Bedri Beshire. Da, asistenti i dytë. Lek Saracini. Vazhdojmë ndeshjet e ditës së diel në Rizalushta në Mitrovic, takohen Trepça 89 dhe Drenica. Kjo ndeshje fillon nga ora 13 ditën e diel dhe gjyqësori kryesor për të ndeshje është Ila Zajeti. Asistenti i parë. Albena Ivazi. Asistenti i dytë. Qëndrim Sediu. Dhe ndeshja e fundit e gjirës në 11 në grupin A zhvillohet në Vitomiric, ku aty takohen Foniksi dhe Rilindja 1974. Gjyqësori kryesor për të ndeshje do tjetë Festim Dogani. Asistenti i parë. Florem Jakupi. Asistenti i dytë. Getuar Çelaj.
Vazhdoj me grupin B. Të premten në shtime do të takohet Vjosa dhe Prishtina e Re. Kjo ndeshje fillon nga ora 13 dhe gjyqësori kryesor do të jetë. Taulant Haxhi Mustafa. Asistenti i parë. Bunjamin Raqi. Asistenti i dytë. Leotre Mazemi. Rami Sadiku Kika është ndeshja e radhës e cila do zhvillohet të shtunën në stadiumin e Rami Sadikut në Prishtinë. Gjyqësori kryesor për të ndeshje do të jetë. Tefik Maloku. Asistenti i parë. Erisa Kiraqa. Asistenti i dytë. Egzon Dervishaj. Të shtunën do të zhvillohet edhe një ndeshje tjetër në Lipjan, në stadiumin Sami Kelmendi, aty takohet Ulpiana 1926 dhe Vushtria. Ersen Janovali do të jetë gjyqësori kryesor i kësaj ndeshje. Asistenti i parë. Shqiprem Gashi. Asistenti i dytë. Arjen Berisha. Të djelë në Pozharan, takohen Vllaznia e Pozharanit dhe Feriza, kjo ndeshje fillon në orën 13 dhe gjyqësori kryesor për të ndeshje do tjetë. Belmin Jasharevic. Asistenti i parë. Visar Kelmendi. Asistenti i dytë. Diamant Bakaj. Dhe ndeshja e fundit të xhirës së 11 të ligës së parë në grupin B do zhvillohet në Prishtinë në stadiumin Xhemali Bishi, aty takohen rivalët e kryeqytetit Flamurtari dhe Dykoriku. Gjyqësori kryesor për të ndeshje do të jetë. Kujtim Krasniqi. Asistenti i parë. Ramadan Bekteshi. Asistenti i dytë. Valmir Beqa. Pjesë e këtij delegimi, por që shorti nuk i ka tërhek, janë edhe nga gjyqësorët kryesor Petrit Rama.
Nga asistentët e parë, Fatmira Brashi. Dhe nga asistentët e dytë, Uranet Berisha. Këtan të deleguarit e gjirës e 11 të ligës e parë të Kosovës në grupin A e premte, stadiumi i qytetit Feriza e takojnë Dinamo Suareka, gjyqësar kryesor Granit Pasolli, asistenti parë Artan Latifi, asistenti dytë Arsim Sadiku. E shtun, stadiumi Bajram Aliu në Skendera e takojnë Trepqa dhe Vllaznimi, gjyqësar kryesor Zart Hasana, asistenti parë Bard Rahimi, asistenti dytë Andi Krasniqi. E shtun, stadiumi Demush Mavra i Stok, takojnë Isoku Rauveci, gjyqësar kryesor Flamur Nagafsi, asistenti parë Bedri Beshiri, asistenti dytë Lek Saracini. E djel, stadiumi Rizaliushla Mitrovic, takojnë Trepqa 89 Drenica, gjyqësar kryesori Lazajeti, asistenti parë Albina Ibazi, asistenti dytë Qendrim Sejdiu. E djel, stadiumi me bari sintetik në Vitomiric, takohen Foniksi dhe Rilindja 1974, gjyqësar kryesor Festim Dogani, asistenti parë Florim Jakupi, asistenti dytë Getuar Qelaj. Grupi B. E premte në shtime me fillim nga ora 13, takohen Vjosa Prishtina e Re, gjyqësar kryesor Taulan Mustafa, asistenti parë Bunjamin Raqi, asistenti dytë Leotrem Azemi. E shtun, stadiumi i Rami Sadikut në Prishtinë, takojnë Rami Sadiku dhe Kika, gjyqësar kryesor Tefik Maloku, asistenti parë Rese Kiraqa, asistenti dytë Egzon Dervishaj. E shtun, stadiumi Sami Kelmendi Lipjan, takojnë Olpiana dhe Vushtria, gjyqësar kryesor Ersen Janovali, asistenti parë Shqiprim Gashi, asistenti dytë Argent Berisha. E djel, Pozhëran, stadiumi Bari Artificial, takojnë Vllaznia e Pozhëranit Feriza, gjyqësar kryesor Belmin Jashareviç, asistenti parë Visar Kelmendi, asistenti dytë Diamant Bakaj. E djel, stadiumi Gjemal i Bishin Prishtinë, takojnë Flamurtari dhe Dykoriku, gjyqësar kryesor Kujtim Krasniqi, asistenti parë Ramadan Bekteshi, asistenti dytë Valmir Beqa. Dhe pjesë e këtij delegimi, për që shorti nuk i ka tërhek, janë Petrit Rama, Fatmira Brashi dhe Uranit Berisha. Takojmë nesër ditën e premtë për ta bërë tërheqjen e zyrtarëve për gjirin e 13 të Albi Mallsove Ligës. Faleminderit.